Zotë Gjoni, në fakt ju jeni jurist, sigurisht, si e keni parë këtë çështjen e arrestimit e një të mituri, të marrë me forcë, të prangosur, të futur në automjetin e policisë dhe të shoqëruar në komisariat, ai vetë denoncoi në syri televizion se gjatë kohës kur u transportua nga pjesa e Kuvendit deri te komisariati numër 1, një rrugë jo shumë e gjatë, e shkurtër në distancë, e kanë qelluar atë me shuplaka në kokë gjatë gjithë kohës, madje nuk e kanë lejuar që të kontaktoj as me kujdesarit ligjor. Me nënën e tij nuk më lanë të flas me mamin, tha i mituri, 10 vjeçar ky i fundit. Edhe si deputet, por edhe si jurist dhe ish gjyqtar, unë mendoj dhe çmoj që ngjarja e shoqërimit të djalit 10 vjeçar të transmetuar nga shumë media dhe njëkohësisht edhe të marrë në intervistë tregon mënyrën se ku ka përfunduar sot shteti shqiptar. Është e papranueshme, është kriminale, është jashtë çdo sensi ligjor që një i mitur, një 10 vjeçar, të cilët sipas procedurave ligjore nuk mund të shoqërohet në polici dhe aq më tepër të ushtrohet dhunë nga ana e forcave të policisë, tregon gjendjen e mjerueshme në të cilët ndodhet sot policia e shtetit dhe drejtuesit e kësaj policie që nuk pyesin edhe përpara të miturve të ushtrojnë të gjithë dhunën shtetërore dhe dhunën policore dhe le pastaj ndaj qytetarëve të tjerë, të cilët kanë qenë demonstrues paqësor në pjesën më të madhe të ditën e dieshme. E qartë, por ndodhi një episod në fakt me kolegët tuaj në komisariatin numër 1, u dhunuan këtë deputet për post fakti se nuk u dhanë informacione për të shoqëruarit, pati një ushtrim dhune nga ana e policisë, janë fotot, videot, Himçi dhe zoti Zia Ismaili. Në këtë momente pra që flasim, duket qartë se dhuna jo proporcionale e policisë, po tenton të përcjell një mesazh se në këtë momente ne kur dhunojmë deputetet e Partisë Demokratike të Opozitës, të cilët janë të mbrojtur me ligje, kanë autorizim që të futen në institucione pa lajmëruar për të marrë informacione, imagjino se çfarë bën qytetarëve të thjeshtë. Pra duket një intimidim kokfort nga policia e shtetit kërshi protestuesve dhe jo vetëm. Bashkohem tërësisht me analizën dhe me pyetjen të cilën juve drejtoni, pasi ushtrimi i dhunës ndaj deputetëve të Partisë Demokratike, zotit Himçi, zotit Zia Ismaili. Ismailit, deputetit të Beratit, dhe njëkohësisht mënyra siç e keni transmetuar ju dhe shumë televizionet tjera, hedhja e gazit ndaj liderit historik dhe ujit në momentin që po largohej nga sheshi, tregon që kjo polici kërkon të intimidoj jo vetëm qytetarët, por edhe deputetet të cilët gëzojnë imunitet dhe kanë të drejtë, ashtu siç e the edhe juve, që të hyjnë në çdo ambient për të parë mënyrën e funksionimit dhe kushtet e paraburgimit dhe njëkohësisht të arrestimit të qytetarëve. Unë kam qenë deri në orë të vona në komisariat, si në komisariatin numër 3, ashtu në komisariatin numër 1. Fakti që nuk lejoshin deputetët e Partisë Demokratike për të hyrë në ambientet e komisariateve është për mos demaskuar mënyrën e sjelljes së këtyre organeve të policisë ndaj qytetarëve të thjeshtë, qytetarëve të cilët ka patur edhe shumë prej tyre që po kalonin rastisht pranë parlamentit ose bulevardit dhe janë shoqëruar në mënyrë të dhunshme. Aq më tepër nuk donin që të bënin publike rastin e ndalimit dhe të shoqërimit të miturit të 10 vjeçar, pasi kjo është ngjarja më kulminante në një shtet dhe neodiktaturë dhe padyshim që petet e lakrorit në lidhje me mënyrën e